Sekretari i Shtetit i Vatikanit kardinali Pietro Parolin është takuar në Beograd me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, me të cilën ka diskutuar mes të tjerë është dhe për Kosovën. Vučić përmes një postimi në llogarinë e tij në rrjetin social Instagram ka thënë se gjatë bisedës janë vizuar se çështjet e mbrojtjes, respektimi dhe përmirësimi të drejtave të serbëve dhe të popullatës tjetër jo shqiptare në Kosovë është rëndësisë kyçe për Serbinë. Çështje tjetër e rëndësishme si padhullëheqësit serbë është mbrojtja dhe restaurimi i trashëgimisë fetare dhe kulturore serbe, i varrezave ortodokse si dhe i momentumeve të rrezikuara kulturore, veçanërisht i kishteve dhe manastirëve ortodokse në mbrojtjen e UNESCO-s. Vučić ka thënë se Serbia vlerëson lart qëndrimin e selisë së shenjtë ka shi pavarësisë së Kosovës. Vatikani është një ndër vendet evropiane që nuk e njeh shtetësinë e Kosovës. Qëndrimi i Vatikanit është se zgjidhja në marrëdhënie nëpërmjet Beogradit dhe Prishtinës duhet të arrijë të dialogun që palët zhvillojmë ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian.